Unë Marie Shllaku, e lindun me 22 tetor 1922 në Shkodër. 24 vjeqe, studente e filozofisë në Romë. Akuzohem se jam marrë me politikë. Kështu ju po e quani dashurin time për atë dhe. Unë jam në burgë, sepse nuk pajtohem që Kosova tjetë në Jugoslavi. Kosova është pjesë pandashme e Shqipnisë. Nuk më trem dënimi me vdekje. Jam krenare që luftova për ty, Kosovë. Herët avon do t'jesh pjesë e Shqipnisë. Rënoft, Kosova! Rënoft, Shqipnia etnike! Shkodër loce trime, deshta për me dvek, ku mi ke to yje, që i ke për kun vet. Motrën me tre vlazen, lule të qlirimit, këta heron lirije, simbol të bashkimit. Ku e ke Marie Shllakun, me atë Bernardinin, bashk me Kolt Parubin, suesin Gjergj Martinin. Je shkriu jetën, bia jon kreshnike, për bashkim komtar, për trojet etnike. Po si bashkum trojet, Kosove Shqipni, kena hum qamrin, pes male malsi, venin se qedrin.